Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm, policia Kosovës ka konfirmuar se është djegur një kontener i policisë në veri të Mitrovicës. Kjo pikë statike ishte vendosur në afërsi të ndërtesave të njohura si Tre Rrokaqejt. Zëvendës komandanti i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha se mbrëm është hedhur një mjet ndezës dhe dëmtuar një kontener, por pa dëme në njerëz. Ndërkohë, qeveria e Kosovës i ka shpallur organizata terroriste mbrojtjen civile dhe brigadën e Veriut, të cilat operojnë në pjesën veriore të vendit. Kryeministri Albin Kurti ka përmendur sulmet e bëra nga këto grupe si kundër këforit, gazetarve e qytetarve. Ndërsa ministri Brendshëm Xhelal Sveçla ka deklaruar se situata në atë pjesë është shumë e rëndë. Bazuar në vlerësimet e institucioneve të sigurisë në Republikën e Kosovës, formacionet ilegale, mbrojtja civile, apo civil në zashtita, dhe komponenta e soj Brigada e Veriut, apo Severna Brigada, paraqesin kërcënim serios dhe drejt për drejt për rendin kushtetues dhe sigurinë e Republikës Kosovës. Për këtë e nisur nga fakti që kërcënimi ndaj rendit juridik e kushtetues të vendit tonë është i pa kompromis, e në veçanti duke pasur për qëllim mbrojtjen e të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, pa dallim nga veprimet me elemente terroriste, duke përfshirë por duke mos u kufizuar në sulmet armatosura ndaj policisë Kosovës e Uleksit dhe Këforit, sulme ndaj qytetarëve e kundërshtarëve politik, thirrje për rezistencë dhe mosbindje, shkaktimi rrezikut përgjithshëm edhe përmes zjarrvënjes ndaj pronës publike dhe private, pengimi lëvizjes së lirë, detyrimi qytetarëve për pjesëmarrje në protesta, barrikada dhe forma tjera të rezistencës, organizimi dhe pengimi i zbatimit të vendimeve të institucionit rendit, regrutimi dhe trajnimi i pjestarve për përdorimin e armëve dhe metodave luftarake në baza ushtarake në Serbi, me qëllim të ruajtjes së rendit dhe sigurisë, në zbatim të vlerave demokratike dhe mbizotimet ligjore, vendore dhe ndërkombëtare, ndaj të cilave Republika Kosovës mbetet e përkushtuar që t'i përgjigjet terorizmit si minister i brendshëm dhe koordinator nacional kundër terorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, propozoj që sot votojmë që grupet terroriste së në vijim të shpallen si grupe dhe apo entitete terroriste në Republikën e Kosovës. Një mbrojtja civile, apo si njihet civil në zashtita, dhe dy brigada veriut, apo si njihet Severna Brigada. Faleminderit. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel e ka përkrahur idenë paraqitur nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për mbajtjen e një konference ndërkombëtare për Kosovën e Serbinë. Edhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se situata në Kosovë dëshmon rëndësinë e bashkëpunimit mes NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Ai sërish u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë për shtensionim të situatës. Dua të them se ne mbështesim idenë për të organizuar sa më shpejt që është e mundur një konferencë me disa anëtarë të BE-s, që janë shumë aktiv e në koordinim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara. Konsiderojmë se muajt e fundit kemi pasur vështirësi të cilat janë bërë arsye për përshkallëzim. Mendoj se ka ardhur koha që të kemi një qasje globale, ka ardhur koha për të bërë hapa të qartë në drejtim të normalizimit dhe është shumë e rëndësishme sepse do të dëshironim gjithashtu të bëjmë më të mirën për Ballkanin Perëndimor. E krye diplomati Bashkimit Evropian Josep Borrell para fillimit të samitit dyditor në Bruxelles ka folur para mediave lidhur me situatën Kosovë-Serbi. Si pasi shtetet antare kanë vendosur që masat duhet të ndërmeren. Borrell tha se ato do të jenë ekonomike dhe politike për t'ja bërë të qartë të dyja vendeve se nëse nuk kontribuojnë për shtensionim, vjen me një kosto. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë ka konfirmuar se kundër Kosovës është prezantuar një pako e masave nga Bashkimi Evropian. Ai ka thënë se me raste kanë qenë kritik ndaj BE-s, por sipas tij asnjëherë nuk janë treguar cinik e të hidhruar. Kurti gjithashtu ka deklaruar se janë në fazën përfundimtare të hartimit të hartave të rrezikshmërisë nga përmbytjet. Komisioni Evropian dje ka prezantuar para Parlamentit Evropian një listë masave kundër Kosovës. Bashkimi Evropian të Kosova e gjen partnerin dhe aleatin e saj më të sinqer dhe të qëndrushëm në rajon vlerave evropiane,
parimeve demokratike dhe interesave afatgjate. Kosova të tillë e ka qeverin, të tillë e ka popullin, së pari popullin e pastaj qeverin. Në raste, kemi qenë kritik në i bashkimit evropian, për as njëherë, as cynik, as të hidhruar. Nuk jemi as sot. Kur në dhjetor të vitit kaluar, dorëzuam aplikimin ton për antarësim, atë e bëm duke besuar se meritojmë që në një të ardhme të parashikueshme të jemi pjesë e këtij unioni, sepse besojmë në këtë union. Të njëjtin besim e kemi edhe sot. Dy qytetarë të Republikës humbën jetën tragjikisht nga vërshimet që kapluan qytetin e Pejës. Lajmi i kopshëm jehon edhe sot. Dhimbja për ta është po aq e madhe sa edhe para 5 ditëve. Tashmë është e qartë se ndryshimet klimatike paraqesin një rrezik të paprecedent dhe drejtpërdrejt për mirëqenien e qytetarëve, ekonominë e vendit dhe mjedisin përreth. Kosova nuk bën asnjë përjashtim. Ajo është po aq e rrezikuar ndaj thatësirave, zjarreve, rrëshqitjeve të dheut, përmbytjeve dhe humbjeve të biodiversitetit. Në fakt, modelimet klimatike për rajonin e Ballkanit Perëndimor tregojnë një rritje më të madhe të temperaturës krahasuar me mesatarën globale. Qeveria jonë është në fazën përfundimtare të hartimit të hartave të rrezikshmërisë nga përmbytjet, e që do të pasohet me planin e menaxhimit të përmbytjeve. Ne do të fillojmë strategjinë e përshtatjes ndaj ndryshimeve klimatike, e cila vjen si rezultat i ligjit të parë për ndryshime të klimatike dhe jemi aktivisht duke marrë në konsiderat përshtatjen ndaj këtyre ndryshimeve gjatë projektimit të infrastrukturës. Po lobojmë për të siguruar që Kosova të ketë çështje drejt për drejt në funde për këtë qëllim. Vlerësohet se Kosovës i duhen investime prej më shumë se 1.3 miliard euro në infrastrukturë për përshtatjen ndaj ndryshimeve klimatike. Ndërkohë, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, nëpërmjet një shkrimi në rrjetin social Facebook, ka shkruar se kryeministri Kurti nuk e bën dot Kosovën shtet evropian. Ai shkruan se Kosova nuk ka qenë kurrë më keq ndërkombëtarisht se sa sot. Sipas tij, Serbia nuk ka pasur kurrë më shumë përkraje ndërkombëtare se sa sot. Ata po fitojnë, ne po humbasim. Abdixhiku shkruan se kauza e tyre autonomisë territoriale në Kosovë po merr formë, teksa ne mjaftohemi me të drejtën tonë në përballje me të gjithë botën. Ministri i Financave Hekuran Murati dhe deputet të opozitës janë përplasur lidhur me marrëveshjen e kredisë ndërmjet qeverisë, Kostit dhe Bankës Zhvillimore Gjermane për përmirësimin e rrjetit të transmetimit. Murati ka thënë se me këtë marrëveshje do të merret kredi prej 25.5 milion euro, të cilat Kosti do t'i dedikoj për përmirësimin e rrjetit. Ndërkohë, pas tensioneve pozit-opozit, kryetari kuvendit Glau Konjufca e ka ndërprerë seancën. Në kuadër bashkëpunimit zhvillimor me qeverinë gjermane dhe në linjë me programin e qeverisë për investime në sektorin e energjisë, sot kemi sjell para jush projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes financiare me Bankën Zhvillimore Gjermane, KfW, dhe Kost për përmirësimin e rrjetit të transmisionit faza 7. Me anë të kësaj marrëveshje, qeveria e Kosovës do të marrë hoa nga KfW 25.5 milion euro shumë, e cila më pastaj do të nënhuazohet te Kosti, dhe këto mjetet do të përdoren nga Kost ekskluzivisht për përmirësimin e sistemit të transmisionit në Republikën e Kosovës. Më specifikisht do të përfshihen masat e rehabilitimit, zgjerimit dhe modernizimit të rrjetit të transmetimit, si dhe shërbimet të inxhinierisë përkatëse. Në pikën 4 të rezolutës, për mos më lezu gjitha pikat, e kemi autorizu kostin që mjetet për humbjet në veri të merë bazë kostin me mjetet vetanonke. Atëherë kemi ngritur shqetësimin tonë që kjo është një shkallë e lartë rrezikut ekonomik dhe financiar për buxhetin e Kostit, sepse Kosti dihet sa gjeneron mjetet financiare. Me gjithat, majoranca e ka votu rezolutën për kundër që opozita se ka votu. Kemi ngritë shqetësime se është rezolutë e gabuar, politike gabuar dhe tendencë për të tërhequr mjetet nga Kosti në mënyrë të paligjshme dhe të padrejtë edhe në kuptimin politik edhe ligjor, po edhe ekonomik. Vretjet tona, sugjerimet tona kanë mbetur jashtë asaj që quhet normalitet edhe parlamentar dhe profesional. Sot Kosova është duke u kërcnu, po e thëm, me sankcione, me miliona euro, se cilat mund të
blokohen dhe ndalen nga Bashkimi Evropian. Po flasim për dikun 65 milion euro për kontrata që janë ndëgatshme nga Bashkimi Evropian. Po flasim për potencialisht edhe për ndalimin e mësas, po flasim për një situatë ku diskutimi në platformën e BE-s për Ballkanin Perëndimor ku i dosh të dedikohen rreth 200 milion euro nuk janë këtu. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj nëpërmjet një postimi në Facebook ka bërë të ditur se së bashku me kryeministrin Kurti kanë vizituar kazermën Skënderbeu në Ferizaj. Mehaj ka thënë se grupet të nxënësve po ndjekin ligjëratat e njëkohësisht po zhvillojnë edhe aktivitete praktike në kuadër të pilot projektit të lëndës Edukim për Siguri, që pritet nga shtatori të jetë pjesë e programit mësimor për më shumë se 2000 nxënës. Sipas tij, nëpërmjet kësaj lënde, nxënësit do të marrin një urit elementare për sigurinë dhe mbrojtjen. Të paktën 150 persona janë arrestuar në të gjithë Francën në natën e dytë të dhunës së shkaktuar nga vrasja e një 17-vjeçari nga forcat e policisë. Trazirat nisën pasi policia franceze qelloi një shofer 17-vjeçar i cili refuzoi të ndalonte për një kontroll trafiku në periferinë e Parisit Nanterre. Shërbimet e urgjensës shkuan në vendngjarje, por adoleshenti Nahel vdiq pak më pas. Një video publikua në rrjetet sociale pak më vonë përmes agjencisë së lajmeve AFP, ku shihen dy oficer policie duke u përpjekur të ndalonin automjetin dhe njëri duke drejtuar armën drejt shoferit. Trazirat u zhvilluan për një natë të dytë në gjithë Parisin dhe kryesisht në periferitë të Nanterre nga ishte Nahel. Protestuesit kanë ndjekur makinat, kanë hedhur fishek zjarre ndaj policisë dhe kanë plaçkitur dyqane. Në Nanterre u dëgjën automjetët dhe policia holli gazrocjellës. Në periferi Mon en Barkull të Lille, njerëzit hyjnë në bashkim dhe ndezën zjarre. Ministri i Brendshëm franceze ka quajtur një natë të dhushme dhe të padurueshme kundër simboleve të Republikës. Presidenti francez Emmanuel Macron ka mbajtur një takim krize ku e ka quajtur dhunën të pajustifikueshme. Duke folur në fillim të takimit, mëngjesin e sotëm, Macron denoncoi sulmet në institucioneve shtetërore. Kjo vjen pasi presidenti përshkroi dje vdekjen e adoleshentit si të pafalshme. Nahal vinte nga një familje franco-algjeriane, tha një fqinë për agjencinë e lajmeve Reuters. Sipas të dhënave zyrtare, shumica të vrarëve nga policia në ndalesat e trafikut që nga viti 2017 ishin me ngjyrë ose arab. Kanadaja ka të i kalua rekordin e saj për sipërfaqen më të madhe të djegur nga zjarët në një vit të vetëm. Zyrtarët kanë thënë se numri zjarëve që ka parë Kanadaja deri më tani, këtë vit është i pa precedent për këtë fillim të sezonit të zjarëve, i cili zakonisht zgjat nga maji deri në muajin shtator. Zjarët në Kanada kanë ndjekur më shumë se 8.1 milion hektar në gjithë vendin, 21 herë mbi mesatarën gjatë dekadës së fundit. Aktualisht janë mbi 480 zjarre, ku më shumë se 250 prej tyre konsiderohen të jenë jashtë kontrollit. Zjarret kanë prodhuar gjithashtu nivele rekord të emetimeve të karbonit me tymin që po arrin deri në Evropë. Ndërsa zjarret e këtij viti janë më të vogla në numër, ato janë shumë të mëdha në përmasa. Në Toronto dhe Ottawa, cilësia e ajrit parashikohet të jetë një rrezik i lartë për shëndetin e njerëzve, derisa në Windsor në kufirin SHBA Kanada, cilësia e ajrit klasifikohet si rrezik shumë i lartë. Në disa pjesë të Quebec, ku 115 zjarre po digjen që nga mërkura, disa helikopter zjarfikës nuk kanë mundur të ngriheshin këtë javë për shkak të tymit të dendur të zjarrit, tha agjencia e zjarfikësve të provincës. Zjarret janë ndër shumë për te kufive të Kanadas, me 10 miliona njerëz në një zonë të SHBA-s nga Kansasi në Kentucky, nën alarmet e cilësisë së ajrit të mërkurën. Shërbimi i monitorimit të atmosferës i Bashkimit Evropian tha se tymi ka udhëtuar shumë në lindje mbi Oqeanin Atlantik, në Irlandë, Francë dhe Spanjë, duke shtuar se zjarret kanë lëshuar 160 milion ton karbon, më së shumti nga çdo vit që nga viti 2014. Ekspertët kanë përmendur si arsye një pranver më të ngrohtë dhe më të thatë se normala, derisa sipas tyre këto kushte parashikohet të vazhdojnë gjatë gjithë verës. Të nderuar shikues, ndoqët lajmat në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshim.